Zidonje, ta ka Po. pas ngjarje, ka pas ngjarje. Ngjarje ka Po më duket këtë vëmendje në ka podcasti i Blerës edhe podcasti i Blerës, na veç të diskutum të hanën që do të publikohet, në publikohet fakt hanën, por që këshin ndryshorën e këshin që i djenë, ora 6. Një ndryshim pre afronës, kështë që e bon një zyrtare publikimin, edhe është që djeve që është publiku podcasti i famshëm. Fakt kishe shumë, qka për me dëgju? Unë kam dëgju veqysen. A, po? Më do k'interesant. Ka met edhe ka me vazhdu që ato këm ka met, interesant, dyqysh, po menej që është për mu duar të rokit, krejtësi, ideje, se gjithë shka tjetër. Edhe të e pas parësysh si dy ishë pas që. Falinderit. Për një me më duar të rokit, e di që Erblini me jarë nuk është që harëm për një bukë të duar të rokit tjetër. Po për një me ka shumë të e pas parësysh që dy ishë të martuar, të pimi tashmë. Ishtë bashkëshordja me bashkëshordin. Ka nga i lërës, valat. Po, që tash po e lidhim edhe me lajmin, që veç ishte diçka që amë buni këtë që ashtë për Shqipje, që tash për me diskutu, ishte pytja afronës që ku ishte gabimi që pëse një undam. Po, pytja e parë. E parë. Që shto e njësë edhe podcastin, do me thonë. Fix, që amë buni këtë që ashtë për Shqipje, që pëse ku ishte gabimi. Po, blero u tërku këtë që? Tha që mundet me kanë gabimi, tha me kanë gabimi jem, se ka ndodhë ke prishje, nuk është që jem kanë gati për një darsën. Jo, për me shku në Zvicër. Po, për me shku në Zvicër, një darsën për në Zvicër, në duket si e tha. Jo, darsën e kam bo qipti. Po, për me shku me jetu, dhe të në Zvicër, po. Qështë të ndoket? Ishtë nëse se kom kuptuën e mi e shurduet, se ta shqe ku papesh gjysen. Nëse nuk dashuroni. Edhe këta ta dhe njerë blerën në podcastin afronë. Apo e që që kemë pas ka ikë, dhe dhe në kërë ka ka gjysa tjetër, a? Edhe që të boni për Shqipë, se edhe për dirisa e din, ka di që gjithë lidje ose martes që nuk shkë përfundon, për që e muri për si për që gabimi ishte i blerës. Edhe ishte diskutu kërë gjoshëm, pjeset i tira ishin të ndjeshme si atë pjesën kërë pa më duke që afronën, se ndodhi, se kjo. Edhe afronën atha nuk është që kam qenë e gatshme për një situatë ndodhur e tjilë për ndarjen. Për qënë, ishte kogja interesant. Ta shtu the më në shkonjë këqyrë në është si me promovu. Mu për vetën pëlqaj, ke interesant e kështë qënë. Hajde shku me foto tjetër, se podcasti i Blerës edhe afronës e dim që sa që është duke u diskutu. Është Strisi. Strisi shpesh nuk e shohim në përjet në showbiz, po ku të fundit është pa për ato komentet e tyre për Eurovisionin në Kosovë që do të matë, edhe që kanë me dërgu, por që kësaj here, Strisi po merë të pjesë në këngën Magjike 2024. Okay. Po, dhe ishte pjesë marës. Është kjo lista e cilave që është publiku nga Strisi në Instastory në Instagram, edhe ku i ka publiku projektet e ti, që së shpejti dhe i publikaj edhe qëfar ndodhë këtë vetë deri në fond të përfundimit. E në fond, po e shofë me teksturja, është një foto, Instastory, dhe me thonë që shkruan produksioni kënga Magjike 2024. Edhe që kështë të regu që shumë shpejt do këthejet në kënga Magjike 2024, kësa here vi me një balad ose ndryshe me një Hiroshima që do i prini damart, ka thonë Strisi. Shë që povinte me një balad, përbese këto baladat e Strisit të mduke gjithë janë dedikime për dikën, herën e kalu me një balad që e ka pos ishte për nonën, shë që tash përbese i për dikët tjetër ose për nonën, prap, dë e bën. Edhe pse ju, të shufmi tash është pak interesant me posi edhe refer, ka njerë e shufmi Strisin që repovat. Se po më këqyrë genzi se më se kam jomi. Po më duket nuk mërë vesh kënejve që kanë tërkomtarja. Po që me po Strisi në kënga Magjike ishte interesant. Do jetë interesant. Ta shte shofmi. Se zakonisht kënga Magjike. Zakonisht kënga Magjike dojnë super këngë. Të e thonë kesh. Më pëlqejnë në ekstrem shumë. Edhe janë atë sezonën e sa filo më fëtof koha. Po, ka vjetë shpa. Kështë që e pritën, kështë që e kështë që. Hajde shku me fëtën tjetër. Është fëtja tjetër Butrinti Miri. Butrinti po më duket këtë verë nuk ishte të ndalër, është po një storje e cila e ka publiku Butrinti, e në këtë storje thët që mas këtyre hitet tash për në apret një hit maj madh i verës. Dhe me thonë, tash për vën edhe me një kong tjetër. Tash së përdi ndoshta mund me kong pashpunim, për dirisa një hit i madh i verës. Po, dy konga i patë sëllë.
Tash të shofme, mos është me ndo një bashkëpunim. Gjatë ditës së djeshme, në fakt, është publiku edhe konga e Luizit, me Ermalin dhe DJ Gimin, dhe më thonë që veqë diskutum të hanën, ishte publiku dje. Më pëlqaj, pëlqaj. Të pas parasysh që dy kangë të fundit e Luizit nuk është që më ka pëlqy bashkëpunimet, por kësa hire e mirë ka e mirë. Ndo shta e regullon të pak edhe Ermal, ose DJ Gimi, po e mirë. Se di, nuk isha me thonë që se di, Luiz është super talent, po dhe sa të gjenë baset po, stilin e vetë që i përshtatët. Qatë? Si s'kisha me thonë që ja regullën dikush kongën ose diqka. Unë e zdip se është Luizin e për këto baladat. Po, baladat, po, qatë e i qonë, kështu me thonë. E qatë e di që dhe me thonë nuk është që kishë pas si loj kritika ose diqka që dim që është kritiku ka gjashëm, si do mës me kongën me këtë gjizin. Por që zdi, e shë Luizin qatë rrjedh që për një me e qanë që për dhute. Edhe është mirë me vazhdu veç qatë drejtim. Po e mirë ke konga kjo, fundit e mirë e mirë. Ose të jam kritike shumë. Hajde shkojmë me fëtën tjetër. Është një talatife, këto banorët e Big Brotherit, si një shi, dy shi, tri shi, përmendjen, përmendjen, po. E në një emision, tashmënita kishte konfirmuar që ishte në një lidhje. Dhe me thonë, kishte bërë konfirmimin vetë, ishte pytur në fakt nga një për emisioneve, e që dhe ata dinin diçka, për që një ta u shprej shumë apër, tha, për është që po dinin diçka, po jam në një lidhje, serioze pritet çdo gjë që mund të ndodhë. Nita e ka publiku, nëse nuk ka bëje këtë përmend edhe një emision, një foto po. Në një video në TikTok, reale, shkru që mi e shumë, me këtë që t'jesh, shpesoj që t'jak mirë, jetë gjatë dhe të gjumëtur, shkoj gjithë shka në regull. Po, shumë e vërtet. Më pëlqen për ndryshë një ta, di shumë doke që është cool, ashtë. Fix, edhe është të mbajtëne, di që shumë. Për kujtisët për vetën, nuk është interesojnë të tjerë të abojnë, është asë dhe personi. E këqyrë vetëm, po. Hajde, shkojmë e fëtën tjetër. E që vëtëja tjetëra është e Gjensiljes, për të shka që ishte komentu, është një foto e cila veç është publiku në Instagramin e saj, po kjo foto, për një një mbishkrem, i cili tashmë ishte kë gjaj ndjeshëm, ku tha shumë e kom dasht, ama nuk u kom fat. Dhe me tonë është vëtëja cila veç është shkru, edhe tri a ka qenë kjo pjesë e tekstit? Po, se më të drejtën së shqe, e kom gu dy herë, na i sem për jo sa për me arritme. Por që e kishte theksuve që këtë pjesë. Shumë e kom dasht, ama nuk u kom fat. Edhe i dim që konga e fundit është diskutu që është thonë është një dedikim po. Fakt për Beskallakun. Kështu që po shihet që Gjensila ende ka ka. Të dyt me dedikime kështu. Po, si ose janë të e marrë vëmendjen maksimum prej këtyne edhe po shfrytëzojnë në mënyrën e duhur. Por që mund të më ndodhë që asë mund të më ndodhë. Mm-hmm. Përshka dhe mund të këthejnë. Për një taj kështë bo për shambullin e herë, dedikim? Naj kong? Jo. Jo, në është të veç në zdim. Nuk po tham jo, se nuk i ti kjetës. Por që ma shumë jam për jo, a peta ja. Në betët që jo, se zdis, smoj. Ti di lare? Se di asur një jo, së besa i s'kisha pas që avdy qysh me me vu shumë jetën publik, jetën private në publik, ashtë. Po, edhe për me shpej, është edhe me vu. Qa qysh, nëse kam i thonë di qka i thëmë, dire. Shumë e vërtit. Hajde shkëve për të tjetër, së më të kujtë të diskutimet me vazhdu nuk nalët. Është dira i strifi që asë onë me të vërtit nuk e kom njoft, ishin të ndryshime këgja që i kishë bo era dramatike, të mos me këto flokët, por që përvinte me një kong të ri për ndërkomtaren, dhe më thonë për Shqipnin, së shpeti me një kong edhe kjo dedikim për Shqipërin, e cila veç përbëhej. Vishja është diskutu këgja shumë era i strifi që përëngjajke pak me Shakirën, ajo Waka Waka e Shakirës. Një kong për Shqipnin? Po, ishte për ndërkomtaren, dhe më thonë që të, do të publikohet. Por që veshja bërë ka gja buj, sepse ishte njëjt pak me Shakiren. E ta është të shufë mi që apë nga publika një rajë strejfe. Po, farë kongët do jetë për Shqiprin. Të e pas parësysh që e ka dhe kapital ti. Po. Na e diskutu në kapital ti. Po edhe Luizi me Lindën ke ka gja shumë për Shqipri, kështë po. E dedikume. Ta është të shufë mi që është të bojera. Hajde të shumë e mera, dy gjysh mund pëlqen, është ma e veçantë kështu në stele, nuk e di. Shumë në vërtit. Hajde shkëm i fëtën tjetër. E që tash po dalim të showbizin ndërkombëtar, dje e përmendëm për diskutimin që
Jennifer Lopez edhe ish bashkëshorti i saj Beni, që unë e pitam gjithë Beni, se e tham kështu ma shkurt. Që e ka konfirmu që ka shku vetë në pushim, a? Po, po përveç kësaj, Beni dje nuk është ndo prej paparacit, po më duket. Edhe vazhdimisht dje e një situatë ku ishte këgja josh për me paparacit, dhe pas parasysh këtë nervozën edhe pyke që e mbu për Jennifer Lopez, se ndodhin ndarja dhe qka pat që nuk vazhdoj, ishte kjo pytja e bërë nga paparacit e që Beni u shprej këgja josh për ta. Fakt, ishte një kacafytje me gazetar, me paparacit që e ta largush, dhe jetu pengushëm edhe nuk e jetu pa rrugën, vazhdimisht jetu ndjek. Ishte një kacafytje me zveti, e që këta e këshin cilësu si një nervozizm për shkak në darje, se cilja është për me Jennifer Lopez. E po më duke këto ishin krejt historit edhe ngjarje që qëfar ka ndodhër në shubizin vendor dhe ndërkomtar. Mirë Donjeta, faleminderit shumë si çdo herë. Faleminderit edhe për kemi shumë pushim apo? Po, do të vëmë ndjen në pushim. Kemi mundë të zëvendësojmë mënyrën më të mirë gjatë kësaj kohe në këto dy rubrikat të tua. Kështu që nuk kam dyshime. Faleminderit shumë klasi si çdo herë. Faleminderit edhe për mua. Me që përshkëputemi me një blog të marketingu dhe pasaj rikëthemi edhe diskutojmë për temën që e thashë dhe më erë e fillerat botoksa dhe shumë që ka tjetër.